nxënës të klasës e 9 në këtë orë mësimore, përsëritje pra, në bashkëpunim me ju, keni marë orën përsëritje, kallëzuesi emëror dhe kallëzuesi foljor. Kjo orë përsëritje do të na ndihmoj, pra do të ndihmoj ju, për provimet e lirimit. Ku do të dallojmë kallëzuesin emëror nga kallëzuesi foljor, do të dallojmë llojin e kallëzuesit foljor. Siç e dim, kallëzuesi është gjymtyra kryesore e fjalisë, dim dhe pyetje përkatëse me të cilët ne gjejmë kallëzuesin. Atëherë, sipas formimit, pra sipas përbërjes, kallëzuesi është kallëzues emëror dhe kallëzues foljor. Po si ndërtohet ky kallëzues emëror? Atëherë, kallëzuesi emëror ndërtohet nga folja jam plus emër, nga folja jam plus mbiemër, nga folja jam plus numëror dhe nga folja jam plus preemër. Në këtë rast, foljen jam ne e quajmë, pra kur është pjesë e kallëzuesit emëror, e quajmë dhe këpuj. Dhe kemi ndërtuar disa grupe, pra fjali, ku kemi kallëzues emëror. Pra shumë mirë edhe ju, dini të ndërtoni grupet e tilla me jam plus mbiemër, pra motra ime është doktoresh,